Siç edhe ju kemi informuar një ditë më parë, SPAK vendosi nën akuzë zotin Fatmir Mediu për çështjen Gërdeci, ish ministri i punëve të i mbrojtjes, ndjes gjatë kohës kur shpërtheu fabrika e municioneve në Gërdec, do të dalë tashmë përpara gjykatës antikorrupsion për akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe shpërdorimit të detyrës kryer në bashkëpunim me ushtarak komandues. Unë zotin Mediu e kam tani në studio. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studion e lajmeve, zoti Mediu. Përshëndetje, faleminderit. Së pari, cili është komenti juaj për këtë vendim? Unë kam bajtur një qëndrim dje, do në zyrtar, duke parë këtë si një proces tërsisht politik dhe mediatik, që s'ka të bëj fare me tragedinë e Gërdecit, por edhe me një procedur tërsisht antiligjore të ndjekur, për faktin sepse kjo çështje e vitit 2009 është përcjell pas një shtesë, pas një diskutim, pas një vlerësim të vendimit të gjykatës, përsëri, po me të njëjtën dosje, po me të njëjtën prokuror të vitit 2009, dhe për më tepër është një çështje që nga pikpamja procedurale, që ndoshta qytetarët s'kan interes, por kur procedura shkelet, është një çështje e parashkruar. Një çështje e parashkruar e cila, do të thonë, sillet vetëm për interesa dhe qëllime që nuk kanë të bëjnë me vërtetësinë e ligjit apo me atë çka ndodhur në Gërdec. Pra, nuk merret në konsiderat që është e parashkruar, nuk është marrë në konsiderat kur është marrë ky vendim? Prokuroria ka pas mendimin që nuk ka parashkrim. Gjykata speciale apo e antikorrupsionit në shkallën e parë ka vendosur që kjo çështje është e parashkruar dhe gjykuar, sepse kjo çështje është gjykuar në gjykatën e lartë, gjykatën e shkallës së parë, gjykatën e apelit edhe në vitin 2019 me të njëjtën bazë kërkese që kanë bërë familjarët. Dhe pastaj ka pas një vendim gjykatës apelit, i cila thoshte që nuk është parashkruar se zoti Mediu nga viti 2009 deri në vitin 2012 ka qenë deputet dhe ka pas imunitet dhe për këtë periudhë pezullohet parashkrimi, në një kohë që nuk ka pezullim parashkrimi në kodin e procedurës penale apo kodin ton penal. Biles ka një vendim gjykatës lartë që thotë jo vetëm hetimi, por edhe ekzekutimi i vendimit nuk pezullohet. Por në këtë situatë që është, do të thonë, është e vështirë që të arrish të gjykosh atë çka është e ligjshme, çka është e paligjshme më. Do të thonë më tepër se ligji duket qartësisht që vlen interesi politik dhe maliqi. Nuk ka ligj më. Po pse vlen interesi politik në rastin konkret në këtë vit që jemi ndaj jush, zoti Mediu, pse? Po unë nuk mund t'i bëj interpretim tjetër, sepse kjo çështje shpesh, do të thonë, sa herë që ka pasur proces zgjedhor, do të thonë, etj, është sjell dhe është rifutur në debatin politik. Përveç asaj nuk shikoj një qasje, pra kur e them edhe politike marrë dhe nga aspekti i procedimit, do të thonë, të kësaj çështje, për faktin edhe tjetër, sepse do të thonë duket qartësisht që më tepër sa interesi për të pyetur Fatmir Mediun, ka qenë interesi i komunikimit me median rreth kësaj çështje. Dhe ideja për ta marrë nga hiçi këtë dosje, për ta sjell nga prokurorët e SPAK-ut, në një kohë që ka qenë një dosje në disponim të prokurisë përgjithshme dhe prokuroria përgjithshme në vitin 2012 mos ta kem gabim, po dhe në 2014, kur është kërkuar të arjap qështjen, ka thënë që nuk ka bazë ligjore përsa ka një vendim të gjykatës lartë për të arjapur qështjen. Sillet, do thënë, edhe në bazë një vendimit forën sprer, do thënë nga gjykata në vitin 2019, për interesat cilat nuk kanë të bëjnë me qështjen, dhe për më tepër pas një viti e gjysëm, do në dërgohet ashtu si qështë në vitin 2009, po me të njëjtit prokuror, pra nuk ka asnjë gjë që të jetë sjellë si vlerë e shtuar e kësaj dosje. Për më tepër pa vlerësuar që kjo çështje, sepse gjithon që nuk është gjykuar Gërdeci, janë mbi 26 veta që janë qenë pjesë e procesit Gërdecit, një pjesë e madhe tyre janë dënuar, dhe ato që ju quanin bashkëpunim apo në kundërshtim me kodin penal ushtarak, apo qoftë edhe me kodin penal civil, kodin penal në përgjithësi, do të thonë janë çështje të cilat janë shqyrtuar në gjykatë, dhe një pjesë atyre që quhen bashkëpunëtor zot Mediu dhe me akuzën e re, kanë dalë të pafajshëm. Pra nuk është tentuar as minimalisht për të parë dhe vlerësuar vendimet e gjykatave për gjithë histori të shqyrtimit çështjes Gërdecit. Nëse kthehemi pak pas në kohë, zoti Mediu, a mund të ma riprodhoni ju personalisht atë ngjarje? Pra, nëse unë ju pyes, pse ndodhi shpërthimi në Gërdec? Çfarë përgjigje do të më jepnit sot në 2023? Unë nuk do t'ju jap një përgjigje time, do t'ju jap një përgjigje që kanë dhënë ekspert amerikan dhe ekspert ushtarak shqiptar. Ata thonë që ngjarja në Gërdec ka ndodhur për shkak të dërgimit pa, do të thonë, në sasi shumë të mëdha të municioneve në Gërdec, mos depozitimin dhe administrimit si pas regullet të depozitimin dhe administrimit municioneve, që kategorizohen si pas manualeve logistike që kemi ne, për më tepër dhe depozitimin barutit në kontenier që kryojt, do të thonë, një loj bombe artizanale,
Dhe të gjitha këto pastaj për shkak të një zjarri që ka ndodhur sipas ekspertizës, don ka pas një proces zinxhir deri në shpërtim masiv të barutit. Ka pasur dhe diskutime rreth çështjeve ndryshme të cilat nuk janë shqyrtuar nga prokuroria, të shtruara nga shërbimet tona ushtarake dhe shërbimi informativ ushtarake dhe shërbimi informativ kombëtar dhe mbledhja e Këshillit të Sigurisë Kombëtare për vendosjet qëllimshme të zjarrit apo të shpërtimit. Ka pas edhe raportet cilat nuk janë vlerësuar, do në ka pas edhe momentet cilat ndoshta duhet pak të më prokurorin për bërë një shqetsim, sepse atë dit ka tre kamera që fëjnëmojnë procesin e shpërtimin gërdec, biles njëra është me stativ dhe do të në ka filluar për para se sa të filloj shpërtimi, ka dhe element tjerë të cilat nuk ka pas as njërë dëshirë nga anaj prokurorisë për të shqyrtuar. Dhe ndoshta ajo që duhet themë është që kur meret, sidomos në çështjet e sigurisë, meren të gjitha anët. E shpërtimit qëllimshëm, e shpërtimit padashi, apo edhe për shkak të parregullësive. Pra, me pak fjalë, ekspertiza amerikane dhe ekspertiza ushtarake shqiptare kanë përcaktuar ato element që mund të ashtë dërgimi masiv të municioneve, vendosja në kontenjere barutet të sasive të mëdhaja në i ko që duhe evaduar si pas të gjithë logikës normale që do të e din më mirë se unë ushtarake, dhe për më tepër edhe mos pasja një teknologjie dur apo respektim të rregullave të sigurimit teknik nga ata që merreshin me procesin e demontimit. Pse bëhej demontimi në Gërdec dhe pse duhej të bëhej atje? Prokuroria në atë kohë ndërtoi një fabul që do të ky demontim u bë për qëllime kriminale. Gjë që është absurde. Për faktin sepse demontimi ka ndodhur përpara se Fatmir Mediu të bëhej ministër, ka filluar kohë më parë. Edhe për më tepër, duhet ju them që ka qenë një detyrë ose detyrim si pas strategjisë sigurisë kombëtare, sigurisë ushtarake, direktiva të ministrit, edhe për më tepër, do në detyrime që ne kemi pasur me paktin e stabilitetit që kërkon dhe në vitin 2010 duhet bërë demontimi, edhe me arvesh stabilizim asociimit si pjesë e antarësimit tonë në bashkimin Europian, por dhe detyrimet përvichme që vinin nga Membership Action Plan, MAPI, apo PARPI, që ka qenë në thelbë më ushtarak që ne do të një konsultonim dhe diskutonim si detyrime që vinin për shkak të antarësimit Shqipëris NATO. Kishte një bazë ligjore, mbi bazë ligjore, kryhej ky demontim? Pa dyshim që kishte një bazë ligjore, por ajo që duhet them është, do të baza ligjore fillon me ligjin për pushtet dhe autoritetet, që ka qenë qeveria e cila do të hiqte stokun e municioneve nga municionet të them aktive, luftarake. Mos harrojmë që kemi pasur një forcë armatosur mbi 90.000 forcë armatosur aktive, u që u reduktuan kontimi ka qenë rreth 11.000, e shpërndarë në gjithë gjeografinë e vendit, mos harrojmë edhe ngjarjet e 97-s, të cilat kanë pasur viktima dhe proceset demontimeve kanë pas viktima, nuk është vetëm ngjarja e Gërdecit, do t'ju them edhe kontratën që ne kemi pas me Arbor Group në Gramsh është vrarë një 18 vjeçar, në kontratën që kemi pas me Saikun ka pas dy momente të ngjarjeve të jashtëzakonshme. Dhe se tila janë procese do në me një rrezikshmëri jo të vogël, po ashtu edhe në mbas Gërdecit në Poliçan kemi pasur një viktim në fabrikën e Poliçanit, që ishte fabrikë do në armati municionit. Dhe baza ligjore ka qenë ligji për pushtet dhe autoritete dhe në bazë saj ne kemi bërë një akt normativ që është vendimi Këshillit të Ministrave 138 i cili përcakton disa kategori të vendimares, njëra të shitjes armatimit për qëllime ushtarake, për trofe, edhe po ashtu edhe pika që ka pas të bëj me shitjen për demontim të municioneve, të demontim dhe demilitarizim të municioneve, i cili përcakton dhe detyrat që ka se cilin këtë proces. Ministri përcakton një komision të kategorizimit që thuhet kush është për shitje dhe kush është për demontim, po ashtu dhe një komision për çmimet, për të vendosur çmimet, dhe ministri është i vetmi autoritet sipas ligjit për pushtet dhe autoritetet mbas vendimit të qeverisë për nxjerrjen e stokut, i cili detyron kalimin nga forca stoku i forcave të armatosura, jo municioni aktiv luftarak, pra stoku, drejt Mejkos për shitjen. Dhe Mejkua është ndërmarje e cila ndërton kontratat për demontim dhe demilitarizim të municionit. Po ashtu, vendimi do të ka përcaktuar që procedurat e shitjes kryen nga Mejko dhe procesi që militarizimit që montimit kryet në nënbikqyrin e sigurin ushtarake të reparteve të forcave të armatosura, duke regjistruar me olësi të dhëna për regjimi, lëvizjen dhe sasin e municioneve të dorzuara, dhe atyre çmonturat, çmilitarizura, si dhe produkteve pas çmontimit dhe demilitarizimit. Pra ka përcaktuar detyrimet e ministrit, detyrimet e Mejkos, detyrimet e forcave të armatosura. Dhe vendimi i Këshillit të Ministrave është detyrim për gjithë secilin, qoftë për ministrin, qoftë për forcat armatosura, qoftë edhe për Mejkon. Po, ju folët për përgjegjësitë e ministrit, apo jo, edhe mënyrën se si bashkëpunon ministri me strukturat e tjera, mbështetëse ose jo. Ju akuzojnë se i keni kaluar këto përgjegjësi, përgjegjësitë e ministrit,
është kështu? Si është tërsisht absurde, për fakt, e para njerë, ministri është autoritet civil. Edhe në çdo rast, tek ministri, kanë ardhur propozime cilat janë adresuar për mendim strukturat civile dhe strukturave ushtarake. Dhe kanë qenë 4 urdha që kanë zgjerë ministri, 3 kanë qenë të kontratës parë, një kontratë e cila është realizuar pas edhe një lloj problemi, e rakorduar e gjitha, dhe kontrata e dytë që ka qenë kontrata e konsideruar sipas prokurorisë që janë rritur kalibrat në mënyrë abuzive. Atëherë duhet ju them që kjo kontratë është një kontratë e propozuar nga të gjithë strukturat ushtarake, duke filluar me specialist armati municionit, shef të armati municionit, drejtori logjistikës, ka kaluar në përmjet drejtori shtabit përgjithshëm, zvëns shefi shtabit përgjithshëm dhe shtefit shtabit përgjithshëm. Pra, ekspertiza më e lartë ushtarake ka përcjell qëndrimin e vet për një urdhër të ministrit, përfshi edhe drejtorin juridik. Dhe në këtë rast, kemi një diskutim të gjerë dhe debat që është zhvilluar edhe gjatë pyetjes, por dhe në seancën seanca gjyqësore, ideja e kalibrave, sipas gjithë ushtarakeve, ne nuk kemi asnjë dokument zyrtar që përcakton kategorizimin e municionit si kalibrat vegjel apo kalibrat mëdhenj. Dhe asnjëherë ministri në asnjë vend botës nuk merret se kush është kalibri e si është kalibri. Për këtë çështje ai adreson në mënyrë të padiskutueshme mendimin dhe gjykimin e strukturës ushtarake. Dhe në këtë rast ka qenë niveli më i lartë i strukturës, nga shefi shtabit që është këshilltari i ministrit, i kryeministrit dhe i presidentit të Republikës dhe të gjithë hierarkinë e zinxhirit të forcave të armatosura. Po ashtu edhe çështjet e sigurisë, siç e thash, i trajton në mënyrë të qartë vendimi i Këshillit të Ministrave duke i bërë obligative dhe nga kontratë që ne kemi pas më parë, sepse nuk ka qenë vetëm kjo kontratë, ne kemi pas 6 kompani, Saikun, Armor Group, ajo që u bën qafë mollë, procese shumë më të rrezikshme sa kjo, dhe ka pas gjithmonë një urdhër ministri, ka pasur një urdhër të shefit shtabit, ka pasur urdhër të komandës përkatëse dhe një zbatim detaje pasaj të gjithë procesit. Se kështu ndodh. Forca armatosur ka një pozicion politik që është ministri, ka një pozicion do të thënë që ka të bëjë me organizimin dhe funksionimin ushtarak që është shtabi i përgjithshëm dhe një ekzekutim të procesit që varet nga komandat përkatëse apo njësitë përkatëse të forcave të armatosura. Gjithkohës është thënë se në Gërdec ka patur jo pak probleme. Ju si ministër ishit vënë në dieni për problemet që mund të kishte atje gjatë procesit të demontimit? As edhe një herë të vetme për procesin e demontimit ministri i mbrojtjes nuk i ka ardhur në shqetësim. Biles, ministri i mbrojtjes ka nxjerr 2 urdhra në Korrik edhe në Dhjetor, të cilat kanë të bëjnë me koordinimin dhe dhënien e informacionit si të pjesë civile dhe të pjesë ushtarake, pikërisht për të pasur një koordinim të marrëdhënies civile ushtarake. Ka vetëm një raport policisë ushtarake, i cili mos ndoshta duhet jetë i qershorit, ku vihet në dukje për gjithë problemet që kanë forcat e armatosura, që do të thonë ka zhvillime të paligjshme ose veprime të ndëshkushme nga pikpamjet disiplinore, dhe një nga ato ka të bëjë edhe me zhvillimin e Gërdecës, ku një kompani e quajtur Digging Construction po ndërtonte në mënyrë të paligjshme. Dhe kam parë media që ministri nuk ka reaguar, nuk është e vërtetë. Unë po ju bie këtu juve, ja ku është shënimi i ministrit, mbi kopjen që ka ardhur ministri, ku thuhet të ndërtohet, të bëhet një urdhër për ndëshkimin penal dhe disiplinor të gjithë atyre që kanë bërë shkeljet. Dhe kjo nuk është vetëm për rastin Digging Construction, por të gjitha. Daton, kur daton? Kjo është data 13.6.2007. Pra në qershor. Dhe kjo është pa u lidhur kontrata. Po ashtu ministri edhe në një material të mëparshëm, por edhe material të mëvoshëm, i është adresuar të gjithë autoritetet që merren me disiplinën e procesit. I është adresuar dhe shefit shtabit, do të thonë në një raport të policisë ushtarake që të merren masat për ndëshkimin penal edhe disiplinor të atyre që kanë bërë shkelje, por ashtu dhe ndëshkim disiplinor të komandantëve që kanë lejuar këto shkelje. Është adresuar po ashtu edhe drejtorisë së inspektimit përgjithshëm, që varet nga ministri që të merren gjitha masat për ndëshkimin penal dhe administrativ dhe disiplinor të gjithë atyre që bëjnë shkelje. Pra në çdo lloj informacioni që ka ardhur tek ministri, është adresuar si në strukturat civile dhe në strukturat ushtarake për të bërë veprimet bazuar mbi ligj. Ju kanë akuzuar, zoti Mediu, se keni qënë pjesë e këti biznesi, një biznes që zhvillohej për mes këti procesi, demontimit të armëve në Gërdec, i cili shkoj ashtu, si të shkoj edhe prodhoj për fat keq aq shumë viktima. Çfarë lidhje keni patur ju si minister me këtë biznes? Dua të theksoj, Olda, që Fatmir Mediu, që në momentin kur ka ndodhur tragjedia e Gërdecit, ka marrë vendimin për dënë dorheqe. Dhe një nga arsyet ka qenë pikërisht humbja e jetës së një fëmije. Në cilësin time, të moralit tim personal dhe politik, por edhe të asaj si prind, edhe pse kam pasur edhe kërkesa që të mos a jebja dorheqen,
e sekretari amerikan i mbrojtjes në atë kohë tha, kjo nuk është një çështje që ka të bëjë me ministrin, biles nuk është vetëm ngjarje. Para disa kohësh ka ndodhur në Itali, nuk ka dhënë dorë që një ministër. Ka ndodhur në Bullgari, ka ndodhur në Rumani e kështu me radhë. Dhe unë e kam marrë këtë vendim sepse në kohën kur isha ministër mbrojtje, humbën jetë njerëzish. Dhe ky ka qenë vendimi im. Dhe kam deklaruar që nuk njoh imunitet në raport me këtë çështje. Në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, Fatmir Mediu ka deklaruar që nëse do gjendet një kontakt i Fatmir Mediut me ata që bënin procesin e demontimit, qoftë telefonik, qoftë fizik, edhe i familjarëve të mi dhe i stafit tim, atëherë unë merja përsipër të gjitha përgjegjësitë. Fatmir Mediu është provuar dhe është jetuar 360 gradë në raport me këtë çështje. Edhe në gjëra të cilat kanë qenë të jetës time private dhe personale, edhe në mënyrë tendencioze, edhe për ndërhyrjet apo trajtimin mjekësor që un kam pas në problemet e mia familjare dhe nuk është gjetur asnjë lloj kontakti apo shkelje po them raport me këtë çështje. Nuk është provuar as edhe një lloj kontakti. Në një kohë që është provuar që ata që bënin demontimin kishin marr komandën në dorë dhe thoshin sa municione duhet shkonin dhe ku duhet shkonin. Unë nuk dua të drejtoj gishtin e përgjegjësisë sepse mund të lexoni raportet edhe vendimet e gjykatës që tregojnë qartësisht se kush ka pasur dhe si ka pas kontakte me ata që bënin procesin e demontimit. Ministri nuk ka pas asnjë rrethan marrëdhënies e kontaktit. Unë kam marrë ndjenjë se ç'ndodhi në Gërdec ditën që ka ndodhur tragjedia në Gërdec. Dhe kam marrë qëndrimet e mia në raport me këtë çështje. As kam pasur dhe as kam ndonjë marrëdhënie specifike në raport me këtë çështje apo në interes timin, përveç se interesit demontimit si çështje sigurisë kombëtare dhe detyrim për antarësimin e Shqipërisë në NATO. Po familja Durda asnjëherë nuk është mjaftuar me dorëheqjen tuaj si ministër dhe gjithmonë ka drejtuar gishtin tek ju si fajtorin kryesor për këtë tragjedi. Mendoni se është rihapur kjo çështje pikërisht për shkak të këmbgulljes së familjes Durda, të nënës së djaloshit që ju përmendët, apo është vërtet, siç ju e thatë në nisjet e bisedës, politike e gjitha kjo? Unë e kuptoj edhe kam thënë edhe herë tjera që unë nuk mundem do ta kompensoj atë humbje që me çdo lloj veprimi që të bëj dhe kuptoj edhe atë çka kërkon zonja Durda apo familja Durda. Padyshim që ata mendojnë që kjo është përgjegjësia e ministrit. Nuk ngelet në çmimin e zonjës Durda apo dhe timin personal se si vepron ministri, ku është Këshilli i Ministrave, ku është Forca Armatosur, ku është shtabi apo shefi shtabit dhe ku është mjekua në këtë proces apo ata që kanë zhvilluar këtë proces. Padyshim që në gjithë kërkesën e tyre përgjegjësia duhet shkojë sa më lart dhe kjo është më se normale. Por në respekt të ligjit edhe të kodit procedurës apo dhe detyrimit ligjit që ka detyrimet ministri për të respektuar, mendoj që situata është më ndryshe. Ajo që unë do të shikoja në këtë moment është që të shikojmë çik përtej anës burokratike të shkresave. Pse ndodhi? Është vetëm për shkak parregullsive apo ka pasur dhe në atë kohë interesa kundër Shqipërisë të antarësimit NATO dhe ato shkaqe që unë tashmë sipër të vlerësuara nga shërbimet informative dhe shërbimet e tjera apo edhe ato të vendeve partnere, po ju them një fakt tjetër që rreth 3 javë përpara se të ndodhte Gërdeci, unë kam qenë në NATO bashkë me drejtorin shërbimit informativ zotin Shni Gjergji dhe mund dëshmoj zoti Gjergji, ne na shtën nga drejtori shërbimit informativ të NATO-s që duhet merri masa që të mos kishte ngjarje të jashtëzakonshme para marrjes së ftesës për antarësim në NATO. Por nuk pati në një vlerësim, edhe pse ne prum këtë çështje në Shqipëri, nuk ka pasur një vlerësim rreth kësaj çështje. Dhe po ashtu, domethënë po shikojmë se si ka ndodhur ky proces. Do nga ekspertiza amerikane ka shumë pikë pyetje, të cilat do thënë nuk lidhen vetëm me shkaqe spontane apo teknologjike, por edhe ngjarje të cilat mund të jenë edhe ndërtuara si tilla. Prandaj do thënë me pak fjalë, ka qenë një ngjarje e stisur për të goditur Shqipërinë? Po un kam pas, do më kanë ardhur informacione më brava. Edhe nga një punonjës i shërbimit informativ të ushtrisë, i cili nuk ka lidhje politike, sepse ka qenë nipi një kolegu deputet Partisë Socialiste që punon në shërbim, i cili ka prur një informacion për koordinim të shërbimeve cilat ishin kundër antarësimit të Shqipërisë në NATO në atë kohë. Ajo që ka ndodhur në Rumani, ajo që ka ndodhur në Bullgari, ajo që ka ndodhur në Malnezi për eliminimin e kryeministit apo presidentit në atë kohë Malnezi, nuk kanë qenë ngjarje spontane. Antarësimi i Shqipërisë në NATO nuk ka qenë një fushë me lule. Ka pas padyshim kundërshtitë veta si nga pikpamja politike dhe nga interesa të tjera të cilat nuk e kanë dashur në Shqipërinë vendantar të NATO-s. Por unë sa më herë ta them këtë duket si një lloj justifikimi. Po është marrëzi që ky vend nuk di të bëjë një analizë për çështjet e sigurisë. Ku janë çështjet që kanë të bëjnë me procesin burokratik, teknik, teknologjik dhe çështjet që kanë të bëjnë me aspektet e sigurisë? Sepse ne nuk kemi institucione që vlerësojnë çështjet e sigurisë. Si ka mundësi që në Këshillin e Sigurisë Kombëtare tidhet nga dy shërbimet kryesore, shërbimi informativ kombëtar dhe shërbimi ushtrisë, ideja që këtu mund të ketë një zhvillim të qëllimshëm
Dhe të mos ketë asnjë analizë mbas kësaj çështje, vetëm Shqipërinë do. Si do të vijoni më tej, zoti Mediu? Unë kam thënë që çështja është dhe të gjitha që shtrojnë gjykat, shpresoj të kemi gjykat që të vlerësoj të gjitha pikpamjet dhe procedurale dhe thelbësore. Ajo që dua të them, kam bindje që nuk ka asnjë përgjegjësi ministri për atë që ka ndodhur. Përgjegjësinë morale dhe politike unë kam marrë. Do në qofë se flasim pasaj që do këthemi kohët e vjetra që gjyqjet bëhen për media apo bëhen si në frontin demokratik që përcaktoj kush ishte armiku i popullit dhe pasaj qoj në salën e gjyqjit, qofë se kemi ardhë në këtë lloj historie politike në Shqipëri, kjo nuk është vetëm në dëm të Fatmir Mediut, kjo është në dëm të gjithë shoqërisë shqiptare. Historinë e gjyqjeve popullore dhe të frontit demokratik, unë kam menduar që kemi lënë mbrapa. Dhe në qofë se prokurorët ecën me idenë presionit apo të opinioneve publike, apo të intereseve politike, do të them që nuk jemi në kohën e një institucioni apo të zhvillime demokratike të gjyqësorëve, apo të pavarësisë gjyqësorit, por jemi ndikime politike dhe populiste për interesa që s'kan të bëjnë me drejtsinë. Ju keni qënë së fundmi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përse keni qënë atje? Qëfar takimesh keni zhvilluar? A ka qënë kjo temë me diskutimeve mes jush? Jo, s'pak, nuk ka qënë temë me diskutimeve. Unë kam qënë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do nësi qkoj çdo vit, për një konferenci unë organizoj bashkë me Kongresin e Senatin, që ka të bëj me çështjet e sigurisë, bashkë me kolegë tjerë, do në gjithmonë shkojmë në mënyrë bipartizane. Ka pas një, do të thosh, aktivitet jashtëzakonisht shumë të mirë në Kongresin Amerikan, ku unë e kam moderuar bashkë me kongresmenet dhe kanë qenë edhe kolegët zonja Çupi, ka qenë zonja Gjylameti dhe zoti Gjiknuri që ka folur, ka qenë pikërisht për agresionin rus në Ukrainë, qëndrimet që ka Shqipëria, por edhe ndikimet që kanë Ballkan, po ashtu edhe problemet që lidhen me intensitetin e interesit të Kinës në rajonin e Ballkanit dhe problemet që ajo mund sjellë nga interesi gjeopolitik i Shqipërisë, kanë qenë mbi 20 vende të përfaqësuara në nivele shumë të larta, duke filluar nga Ukraina, Polonia, Lituania, Letonia, edhe vendet e rajonit të Ballkanit, Bullgaria, Rumania, e të gjitha vendet e tjera të Ballkanit. Dhe besoj ka qenë një konferencë jashtëzakonisht e vlerësuar dhe do të ketë një follow-up. Interesi ynë në atë konferencë ka qenë që ne të shikojmë se si mund bëjmë të mundur që, siç e bëjnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kemi një screening ose vlerësim të investimeve që vinë në vendin tonë, që të mos dalim të kemi as oligark rus, as ndikime të investimeve të cilat cënojnë interesin e sigurisë tonë kombëtare. Dhe për më tepër edhe ndërtimi një strukture të sigurisë, e cili merr në vlerësim të gjitha shërbimet inteligjente, po bën dhe koordinimin e strukturave të sigurisë në vend, në mënyrë që ne të jemi si gjithë vendet e tjera, dimë se ç'do të me sigurinë në vendin tonë, sepse siguria shumë më tepër sa thjesht aspekt ushtarak, është më gjerë sa kaq. Pastaj kemi pas edhe ka qenë një konferencë tjetër që un ka marr pjesë në mënyrë të spikatur, ka qenë për Ballkanin dhe aktiviteti mëngjesit lutjeve që do ka qenë traditë e kuvendit Shqipërisë për të marrë pjesë në mënyrë të vazhdueshme në një delegacion bipartizan, që nuk shkojmë për të thënë se sa i keq është Rama apo sa i mirë është Fatmir Mediu, por çfarë duhet bëjë Shqipëria për ndërtuar një partneritet të qëndrueshëm e qëndrueshëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa e rëndësishme është koha kur zhvillohet kjo konferencë, kjo e para që ju përmendët me zhvillimet në Shqipëri me Gonikël, përmendja e kryeministrit në Aktakus, përmendja e rusëve, gjithashtu. Është shumë e rëndësishme dhe unë i përmenda disa elemente dhe një nga elementet më të rëndësishëm, sidomos me këto zbulime që dalin së përsa i përket, domethënë, futjes në ekonominë shqiptare, qoftë interesave ruse, qoftë interesave kineze, ka ardhur koha që ne duhet marrë një vendim të ndërtojmë, siç është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe vendet e BE-s, një komision i cili bën një screening të gjithë investimeve, ku ne duhet patjetër të ndalojmë, sidomos investimet që vijnë offshore ose shell companies, duhet patjetër që të jenë investime që të jenë në mënyrë transparente kush financon dhe kush është mbrapa financimeve, në mënyrën se si është burimi i financimeve, dhe nëse kemi në vendin tonë kompani të cilat vinë ndesh me interesin e sigurisë sonë kombëtare, ato absolutisht duhet ta shesim në mënyrë të menjëhershme dhe nuk duhet lejojmë që të investohen më në Shqipëri, pavarësisht nga vlera e investimit, se duke qenë një vend i vogël, investimet tilla mund vinë do në interesa korruptive, por dhe ndesh me interesat e sigurisë kombëtare të vendit tonë. Dhe besoj që ky ishte një moment të reflektimi pozitiv dhe shpresoj që të kemi nisma parlamentare në mënyrë bipartizane për ta kuptuar këtë situatë në mënyrë që Shqipëria të vijë në atë nivel që i takon si vendantar i NATO-s. Nëse nuk gabojmë, ju jeni nisur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës një ditë pasi në kuvendin e Shqipërisë ndodhi ajo situatë kaotike me çështjen me Gonigal, bllokimin që u bë. Jo, un kam, apo ju keni un kam ikur më përpara për shkak edhe sepse jo, pra, ju... kam ikur ditën e shtunë, do të thonë ajo ka ndodhur tentën tjetër, do të thonë pra, një do 4 ditë më mbrapa. A ishte kjo çështje kauza kryesore që shtyu opozitën për të vendosur datën e protestës së radhës
ajo që ndodhi në parlament për jashtimi i deputetëve, bllokimet e seancave parlamentare, kërkesa e vazhdueshme e opozitës që kryeministri i këtij vendi japi llogari për takimet e zhvilluara me ishkreun e FBI-s. E gjithë kjo situatë, ishte le të themi shtysa ose kryesorja, ajo që i vuri kapakun të gjitha aferave që kishte dronësuar më herët opozita të kësaj qeverie që e detyroi apo e shtyu apo vendosi të zhvillonte protestën e radhës. Pra unë kjo e 11 shkurtit? Unë mendoj që transparenca është detyrim për çdo lloj akuze apo për çdo lloj debati që bëhet, sepse përndryshe do t'i mbarsim vetëm në mënyrë politike. Edhe transparenca përballë opinionit publik është çdo drejtuesi, duke filluar nga kryeministri dhe çdo përfaqësues politik. Sa më shumë transparencë ket, aq më pak probleme ne krijojmë edhe tensione me njëri tjetrin. Mënyra e trajtimit çështjes në Kuvendin e Shqipërisë për të mos lejuar deputetët e opozitës për ta trajtuar, besoj që nuk është mënyra e duhur. Përjashtimi i deputetëve të opozitës nga seancat parlamentare është akoma dhe më abuziv dhe është ndesh me interesat e pluralizmit politik. Duket qartësisht që në Shqipëri ka një tendencë për të mos vlerësuar atë që është baza e zhvillimit të një shoqërie demokratike, që është pluralizmi politik. Qoftë në statusin që ka vetë Partia Demokratike tashmë pending në gjykat, qoftë në mënyrën e sjelljes në kuvend e kështu me radhë. Dhe unë mendoj që ne duhet si deputet, duhet patjetër që të krijojmë një raport të qartë me transparencën dhe pastaj institucionet drejtësisë bëjnë vendimin për drejtësinë. Lidhja e gjithë këtyre zhvillimeve, pastaj edhe me protestën, mendoj që protesta është një element për të rritur presionin, për të bërë koshkendë shoqërinë për atë çka ndodh. Dhe unë mendoj që opozita ka disa plane për të vepruar. Një plan është ky plan, po them proteste, por e kam thënë edhe herë tjetër dhe këtu te ju, që është shumë e rëndësishme që opozita duhet gjej frymën për të koordinuar veprimtarinë e saj politike. Dhe është e rëndësishme që doon Partia Demokratike të unifikojë qendrimet e veta. Jo vetëm rastin. Bashkohet. Patjetër që duhet bashkohet. Por gjykata dhe kush, që e mban peng apo jo? Gjykata e mban peng dhe interesa që e mbajn peng. Interesat ka njerëz që nuk duan bashkim, ka individ në opozitë që janë më komod. Po patyshim. Ka individ në opozitë që nuk e duan bashkimin. Demokrat që nuk duan bashkimin e partisë. Po kjo është evidente sepse mund të kishte ndodhur bashkimi. Un kam diskutuar gjatë dhe është përfshirë të procesit e zoti Mustafa, i cili unë e vlerësoj, me idenë e bashkimit. E para njërë në një vlerësim përbashkët gjithë kandidaturave për kryetar bashkije, për të pasur një kandidat dhe jo dy, sepse do t'ishte në dëm të interesave. E dyta, dalja e Partisë Demokratike me logon e saj, dhe kam diskutuar dhe me zojnë Tabaku edhe me zotin Bardhi rreth kësaj çështje. Ka debate për çështje cilat janë, do thënë, do tosha shumë më të vogla se sa interesi i bashkimit opozitar, për të ardhur për të vlerësuar çdo personalitet, çdo deputet, çdo marrëdhënie të brendshme. Ashtu si shikoj në njërë tendenca që nga një pjesë e Partisë Demokratike, po flas për zot Berisha, që thonë, nuk na interesojnë më këta njerëz. Ti do të bësh marrëdhënie me Partinë Republikane, me Partinë e Lirisë, me Partinë Agrare, dhe nuk përfill marrëdhënien tënde të brendshme që nga pikpamja e interesit, po them, edhe në elektorat, edhe qasjen e elektorat, është shumë herë më e rëndësishme, mendoj që është një gjykim pak i dobët dhe pa nivelin e duhur për ta vlerësuar në ashtu siç duhet. Ju frenon kjo në qendrimet tuaja sa i përket bashkëpunimeve? Padyshim që frenon, sepse një parti demokratike e cila nuk është e bashkuar brenda vetes, padyshim që krijon edhe një lloj si them konfuzioni dhe marrëdhënie me partnerët e aleat. Por marrëdhënia jonë elektorale është e përcaktuar. Ne kemi thënë që do mbështesim kandidatët për kryetar bashkie, sepse nuk mendoj që kemi të bëjmë me kandidatët që do të dalin. Unë nuk mendoj që ne kemi autoritet. Të gjithë kandidat. Atëre, unë mendoj që duhet jetë një kandidat dhe akoma kemi kohë për ta bërë këtë. Duhet jetë vetëm një kandidat. Dhe duhet lënë loja me dy kandidat. Loja me dy kandidat është provuar dështim. Dhe këtu duhet gjejmë përgjegjësinë gjitha palët. Nuk është çështje çete, kush ka çetën më të madhe apo çetën më të vogël nga mbrapa. Është çështja e interesit demokratëve, kudo që janë, për të fituar bashkitë. Qofse ne kemi arritur në konkluzion që duhet largohet qeverisja e Tiranës, kjo duhet fillojë me zgjedhjet lokale. Dhe sa më të bashkuar të jemi për zgjedhjet lokale me një kandidat vetëm, aq më mirë do të jetë dhe më e mundshme është për të fituar. Ka rryma të cilat nuk e duan këtë. Dhe ne duhet të shikojmë një çik me objektivitet gjithë këto interesa të vogla për ta mbajtur opozitën në ndarë. Dhe këtu duhet gjetur përgjegjësia të gjithë njerëzve që duan ta bashkojnë. Prandaj thash kam diskutuar me zonjën Tabaku, cilën e vlerësoj, edhe me gatishmërinë e zotit Bardhi për ta diskutuar këtë çështje apo edhe me zonjën Çupi dhe një pjesë tjetër të kolegëve deputet gështenjë të tjerë. Pra nuk kam ndaluar ndonjëherë për diskutuar, edhe pse kam këtë barrën e probleme, mendoj që një opozitë e bashkuar është domosdoshmëri sot. Domosdoshmëri. Kjo rryma që po përpiqet ta pengoj. Po unë mendoj edhe shiko, e para njëherë do të thënë është një lloj karshelliku që përpiqemi të bëjmë njëri tjetër. Unë nxjerr kandidat, ti nxjerr kandidat. Unë mendoj që do të nëse ndërtohet një grup i përbashkët për vlerësuar kandidatët në mënyrë të përbashkët, nuk do ketë diferenca të mëdha. Edhe nëse në një rast ka ndonjë diferencë për një kandidat të caktuar, shumë mirë që ka,
gjejmë atë që është më i miri. Dhe dyta pastaj primaret për këtë, për ta bërë këtë lloj vlerësimi. Po primaret janë një proces, por unë mendoj që te primarëve ka akoma hapësirë dhe mundësi për gjetur atë që është më e mira. Do të thonë, por mendoj që mbi 99.9% rasteve aty do të ngelet, nuk ka për të vajtur jashtë primare. Por nëse ka sot një kandidat i cili ka dalë jashtë primareve dhe ka mundësinë dhe shansin për të fituar, ky është interesi i Partisë Demokratike mbi të gjitha. Është interesi atyre cilët duan që ndërtojnë një opozitë që të jetë funksionale. Dhe pastaj që është e rëndësishme është dalja me një logo, me një vul. Se kush e ka vulën apo kush e ka logon, kjo është një çështje domosdoshme që është sekondare në raport me atë që Partia Demokratike dali me një kandidat. Ka ende shpresë? Me një vul dhe me një logo. Ka ende shpresë? Për sa kohë ka, për sa kohë ka arsye edhe gjykim ka shpresë, kur s'ka arsye dhe gjykim nuk ka shpresë. Dhe unë mendoj që ka njerëz të arsyeshëm në të dyja palët që duhet ta shikojnë me një. Pra ju po thoni në çfarë forme të mos pritet vendimi i gjykatës, po të veprohet përtejti? Çdo vlerësim gjykate do të ndante palët. Po. Çdo vlerësim. Për sa kohë gjykata s'ka folur? Për sa kohë dhe ndoshta mund mos flas. Atëherë duhet presim se çdo të thotë gjykata dhe gjykata për mua ka qenë e detyrueshme të flas sa më parë. Në rastet çështja e një partie politike dhe proces zgjedhor është çështje interesi emergjence. Nuk është çështje interesit të një procesi normal gjyqësor që duhet presi radhën kur t'i vi për të shqyrtuar. Dhe çdo lloj zvarritje është e qëllimshme, është politike dhe është e dëmshme për pluralizmin, përveç se është e dëmshme për opozitën. Dhe kërkohet që të mbahet peng. Dhe këtu duhet edhe Edi Rama, edhe Partia Demokratike duhet marrë qendrën përbashkë. Gjykata duhet vendosë sa më parë. Nuk mundet pengohet opozita me artifica për të hyrë në zgjedhje. E kuptoj. Dhe se kush do tjetë rezultati këti vendimi, unë mendoj që për pare se presin rezultat në vendimin, njëra po tjetra palë, është se si duhet funksionojnë në mënyrë të përbashkët. Ka vënd edhe kur zbijem dakord, t'jemi bashkë. Nuk mund t'jemi dakord vetëm për shkak të interesit saktuar apo individ saktuar, do t'jemi dakord dhe t'jemi gjithë bashkë për interesat e shqiptarëve. Ju do t'jeni në protestën e së shtunës? Patyshim që do t'jemi, edhe pse nuk kam asnjë konsultim rreth protestë etj etj, si qytetar patyshim që do t'jemi pjesë e protestës dhe politike edhe me pjesën tjetër të Partisë Republikane. Çfarë prisni të ndodhë të shtunën? Thatë që nuk keni patur konsultime, do të thotë që nuk dini si do të organizohet fare ajo protestë, cila do të jetë përmbajtja, por do t'jeni pjesë. Çfarë prisni ju personalisht të ndodhë? Ju më pyesni se çfarë presu, unë e para presim pjesëmarrje masive të qytetarëve për të shprehur qëndrimin e tyre në raport me zhvillimet politike. Pastaj me skenarët e protestës as nuk jam marrë dhe as nuk kam. Berisha ka thënë se do të jetë betejë e fundit. Çfarë nuk si ta lexojmë, çfarë nuk kupton? Nuk kam në ndjeni, por unë nuk mendoj që betejat politike janë në fundit, betejat politike janë në vazhdim. Dhe betejë e fundit politike është fitoria, por edhe aty prap nuk mbaron sepse fillon përgjegjësia. Ne kuptoj. Ju falenderoj që ishit me mua në studio dhe punë të mbarë në vazhdim, zoti Medin. Faleminderit juve. Bëjmë një shkëputje publicitare, kthehemi sërish pas pak.